Tema që sot kam përzgjedhur me fol para jush është një çështje që nuk ka kohë për të, as nuk ka vend për të, por kërkohet që prej sëcëve të prej neve në çdo kohë, çdo vend me ja kujtu vetit këtë temë. Fjala është për përgatitjen në takim me Allahun dhul xhelal. Allahu azza wa jall kërkon prej sëcëlit prej neve që ta bëjna jetën për ta, së është Allahu që na ka kriju. Thëtë Allahu azza wa jall, قل إن الصلاة ونسك ثوي نمازيم قربانيم يتا ذفديك يم ين پر الله عز وجل لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين نكبرانان الله ارتقسي پر كتا يم اردنو ذون يم إفاري i muslimonë. Kështu e urdhënon Allahu Azza wa Jall pejgamberin sallallahu alaihi wasallam shprehet. Andaj ky ajet na bën se jeta jonë është për Allahun dhe vdekja jonë do të më shenë për Allahun. Adhurimet dhe sakrificat tona do të më shenë veç për Allahun e lartësuar. Po ashtu Allah Azzawajal iftën besimtarët që të përgaditën për takim me të duke thonë Ja ejuha alladhina amenu, tëkullah, oju që keni besu, keni frikë Allahun, wal të ndhur nefsum ma qaddemet li gad, dhe të shikoj se cili për juve, se qka po përgadit për nesër, për takim me Allahun dhul Jalal. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ذكر فريق اللهم صلى الله أدن هل سيشت كريتة ويبرا تشيو يبران عبد الله بن مسعود رضي الله عنه كوركم انتم كتايات أشتس شكرمان إمام بن جرير الطبري تفسير نتيثة كور الله عز وجل ثرات أويشكني بسوه Hapi vesht mirë se ose është ndonjë kërkes që të obligon me të, ose është ndonjë ndales që të obligon me u largu prej saj. Nëse shikojna në Kur'anin famlart, i gjenë 89 ajete ku Allahu i thret besimtarët në njërat ndryshme, kërkesat ndryshme për t'ju përgjigjë. Dhe prej kërkesave të Allahut është që thot përgatituni për takimin me Allahun. Kjo është cilësi e besimtarit, pra së cili besimtar duhet më përgatit për daljen para ti. E kush nuk përgatitet, Allahu tregon vazhdim duke thonë, وَلَا تَكُونُ كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ Mos jeni se ata të cilët e harun Allahun, e harun takimin me Allahun, harun me u përgadit për takimin me të, e Allahu ja u mundësej me haru vetën e tyne, me haru qëllimin e ardhjes në këtë botë dhe përgatitjen për takimin me të, e këta jenë njërës të epresht. Në këto dy ajet, Allahu për të regon se këtë temë besimtarët e trajtojnë prioritet. Ndërso njërës të epresht si kushtojnë aspak rëndësi kësaj teme. Dhe ajetin vijim i treti, të regon Allahu rezultatin e atyne që përgatitën për takim me të, dhe atyna që e kanë harru takimin me Allahun të thonë La jistawi ashabu nari wa ashabu l'gjenne Ashabu l'gjenne ti humë l'faizun Nuk jenë kur të barabart Banort e zjarët me banort e gjenetit Pra nuk jenë të barabart ata që përkatitën takim me Allahun Dhe e kanë shpërblim gjenetin me ata që s'ju bjen men hish Dhe e kanë dëshkim zjarën Ashabul gjenneti humul faizun, ata banort e gjenetit
ijon fitimtar. Andaj këto tri ajete Allahu Azza wa Jall na sqaron detaj dallimin e besimtarve dhe jo besimtarve, dallimin atyre që dojnë Allahun dhe dallimin atyre që nuk jamnin për Allahun, karshi kësoj teme përgatitjes për në takim me ta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç e transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij, thotë një herë dul me disa shokë të tij dhe duke ecë i pa disa njerëz që ishin grumbullu në një vend caktun dhe i pyti ma balu haula, çka janë të bu ata, çka janë grumbullu ato. I thonë ai dërguni Allahut, ka dek filane. Pastaj thonë sahabët, shpejtoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam t'ju afrohet aty në njerëzve dhe u ul në dy gojtë e filloj me shojt dhe tha limith lihadha, për këtë përgatituni se nuk ka kusht ju ndimaj. Pashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e po njëherë t'u hap një varë dhe tha wallahi alladhi khalaqani, pashtë Allahun që më ka kriju mu, nuk më po diska më të mërshme se varë. Këtë hadith, kër e komentan Jahja ibn Muadhi, rahimahullah, thët, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pat për qëllim që së cili prej neve të merret me ato gjana, që të vdeknit kishin pas qef më marë, nëse ishin gjallë edhe njëherë. A ka nëjë hadith që të regën se shka kishim pas qef dë vdeknit mund gjallë edhe njëherë me bukë prej vejpra? Po, a kena një hadith që për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ullet një ditë në varrezat dhe thot a dini se shka kishim dashtë këta njerëz, nëse ju kishë dhonë edhe njëherë mundësia me anë këtë botë me vepru? Sahabt i than Allahu dhe Rasulehu a'lem, Allahu dhe i dërguni ti e din më të mire. E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha kishin pas qeft me ardhmë këtë botë me i fal dy rëshate që ju nuk kujdeseni për to. La ilaha illallah, dy rëshate që nas kujdesun për to na file. Kërejt vdeknit e këshim pas qatë dëshirë që edhe qatë dy rëshate me ishtu dhe me i falë. Andaj vëzër të dashër, Allahu Azza wa Jall nuk dënë që na me morë jetën këtë botë si lojë, po dënë me morë si misjen, e aj misjen është adhurimi dhe nështrimi ndaj tina. Morja me vetën i ja aletësën njerët përkatitjen para Allahot Azza wa Jall. Omeri radiallahu anhu, kër ju folke sahabëve dhe tabiinve pasi që u bua khalife, ju thashte hasibu enfusekum qabli en të hasibu emam Allah. Logarit në vetën e ju para se mi logarit Allahon ditën e gjykimit. Kjo e ndimon besimtarin me po se ku është karshi për gaditjes për në takim me Allahun, kur e logarit vetën e vetë. Po ashtu Hasan el Basriu, rahimahullah, prej tabiinve të mëdhej dhe prej njerëzve që ishte edukun në shtëpin e nënave të besimtarve. Nënave të besimtarve, gratë e pejgamberit së sëllim Hasan el Basriu, e kishin eduku kë njëri thot, kush do që e logarit vetën e vetën këtë bot, i aletësën logaritjen e vetë para Allahot në ditën e takimit me të. Sepse njëri kër e logarit vetën e din se një vej për caktun të mirë që është të e bo, Allah është përblen e motivën vetën për me vazhdu, sigurisht se endimën për mu përgadit sa më mirë në ditën e takimit me Allahun që të shpërblehet për ta. Po nësë është të bu keq, e din se aja e keqe që është të e bu, nuk i vynë kur gjë në ditën e takimit me Allahun dhe jo vetëm, por mund me bu shkak për hidhrimin Allahot me ta. Morja me vete, lëzër të dashër,
kalën në disa etapa e që shkurtimisht, pasi që një temë e tillë, vallahi do një jetë për me e shpjegu e me e praktiku, por çka shlihet e tëra nuk li, nuk, çka nuk arrihet e tëra nuk lihet e tëra, andaj do të më ndohëm shkurtimisht të regaj se cilat vena duhet me llogarit vetën ha, për me pas një takim si që duhet në ditën, kur do të dalën para Allahot, e shu imamin namazin e jacis e ledzajnë surin Mërjem, tha se jo me jetihim thërde, a ditë në ditën e gjykimit njerës do të dalën Allahot një ka një. Do të jesh veshti me Allahon dhe asë kusht tjetër. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, gjëja e parë që Allahu e pyet njerin ditën e takimit me të, i thot, lime kuntu ehvanu nadhirin e ilejk. Pse isha që mas pakti unë kushtejshe vlerë mu, kujdes ndaj meje, për krejt u kujdeshe, për familje, për punë, për biznes, për fmi veç për mos të bëken men. Në qëfar aspekti, kur je konë vetë, zdo veke hishmore me bëgjuna ndërso para njerëzve urujshë. Hasan al-Basri, rahimahullah, kur e të regëm këtë hadithat, për jam merë sësim për të regëm për diso njerëz, që Allahu të ta ka qenë ma pa vlerë se so miza për ndë njerën për jush. Allahu në rujtë, dikush, ndërshëta një fëmi dy vjetë me hy, ndërë që ashtë në telefon, ose në televizor, ose në kompjuter, nuk këshyrë për atina, ndërsa kur është vetë për Allahot gajle se ka. Andaj e para gjë që Allahot i thëtë, pëse mu shikimi tem, dëgjimi tem, nuk i kushtoj shë kujdes, pëse isha kaq i pavlerë të ti. Andaj vëzër e para gjë që duhet njëre me logarit vetën është në adhurimin. Zakonisht kur folet për adhurime, shumica njerëzve kuptojnë aspektin e kryrës të adhurimit. Ndërsa të parë tonë, nuk ka qenë kësh qëllimi. Nuk ju nalë vetëm në kryrën e adhurimit, por edhe në përjetimin e tina. Shumica prej neve, fatkesisht kena problem të madhë me namazën. E falëm namazën, ndërsa e falëm edhe në xhami, por pak na bjen men Allahu Azza wa Jalla namaz. Allahu Dhul Jalal në Kur'an i të regon dy lloj njerëz që janë namaz dhe nuk ka të rejt. I pari prej ty në më thot, qad aflaha al-mu'minun, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kan shpëtu besimtarët, ata të cilët namazin e falin me përkushtim të madhë dhe kan frikë Allahun shumë namazin e tynë. Pra ju bjen men Allahu Dhul Jalal. Kur thojnë Allahu Akbar, Allahu është më i madhi, për një me Allahu është më i madhi për ta. Edhe nuk lejojnë kur gjumma që është më e vogël se Zoti dhe çdo gjë është më e vogël se Zoti, me ja u marr mendjen dhe përjetimin për më shpërqendru prej namazit. Andaj sohën në ndodhë me u falë, e falëm akshamin, ose jacin, ose sabahin, e kështu me radhë, dhe shumë pak në ka shku meni Zoti, krejt gjaunat në ka nëron meni përves Allahot. Ndërsa kur fletë për grupin e dytë, Allahu karshin namazet, thëtë, idha kamu ila salati, kamu kusale, juraun e nësë, wala jadhkurun Allahe ila kalina, kun ngritën më falë, ngritën shumë me përtaci. Shumë i po njerësht, po fletë për munafikat, Allahun arrojt, dhe thëtë këta nuk ju shkonë Allahun menë në gjatë namazët dhe sepa. Nuk e përmenin Zotë, nuk medituin ajetë edhe në hadithë, përve sepa. Që i ledzojnë në gjatë namazët, në ajetën Kur'an dhe në lutjet, ato hadithët që për jamërës ose në mësën me më ulut me to. Andaj njëri kur thot Allahu Akbar, të të part ka qenë përjetim. Kur shku në ruku dhe ka thonë Subhane Rabbi El Azim, i lartësun, shoftë Allahu sa madhështor është, e ka ndje madhështinë e Zotit.
Kur ngrit pe rukuja ka thonë sami Allahu limen hamida, Allahu e dëgjoj robin e vet duke falenderu e ka ndje këta. Kur ka shkun sejzde ka thonë subhana rabbi el a'la, i lartësun është Allahu që është masë larti, duke qenë aj në pozitën matë ullët në tokë, në krydës në sejzde, i ka ndje i ka përjetu këto gjana. Kur ka thonë elhamdulillahi rabbil alemin, falëndërimi të thonë Allahut zotit botna, e ka ditë se Allahu azza wa jalla në hadithin ilahi apo kudsi thot, Muhammedin i abdi falëndëroj, robi jam mu. E ka ditë se namazi është takim me zotin, është bisedë me të, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, Allahu i lartësuar ka thonë, qasamtu salate bejni wa bejni abdi, e kam dhënë namazin mes meje dhe robit e më ndysh, ku robi jem thët, falëndërimi të kanë Allahët zotit e botëm, unë them, unë falëndëroj robi jem, kur thët, Ar-Rahmani, Ar-Rahim, me shirusi, me shirëbërësi, unë them, robi jem, po më madhërën me emrat e misi që kom su, kur thët, Malik, jau, mi din, sundosin ditën e gjykimit, Allahu thot e diti robi që unë e kome marrë në pytje, ditën e kiametit, e pasaj thot lypë qka dush o robi jam se dhdo, dhe robi të regën se lypë u dhëzim prej Allahot, duke thonë ija këne abudu ve ija këne stajin, ty o Allah të adhërojna në ty më bështetëm, na u dhëzën në rrugën e drejtë, në rrugën atyre që kanë qenë paranesh, e në amë të alejhim e ju ke dhonë të mira, e kushën këta minen në bijin pe i pengamberve, o sidikin, të sinqerdve, e njerëzve të mirë, e atyne që punojnë mirë, këta jenë shumë bëltyra jonë, mos në bo o zëtë, prej atyne që je hidru me ta, që ju ke dhonë dije, po s'kan punu me dije, e as prej atyne që s'kan dije dhe kan punu pa dije, dhe thëtë robi, amin, amin thonë edhe me lajket, nëse pranohet ke lutje, s'ka gjë më të mirë. Andaj kështu me përjetu namazin, këtë namaz, Allahu Azza wa Jalla edan, Ibn Abi Dunya, rahimahullah, në libën e në ti, mendimi mirë për Allahun, e të regoni hadith, thët, ka thonë për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për disa rab, namazi ankohet se qysh e falin me shpërqendrim dhe thët, dajateni, dajak Allahu jau me lë qijame, um shkatrove, shkatroft Allahu ditën e gjykimit. Pra edhe namazin e sës falet si gjdohet, në këtë hadith për jam mejre sallallahu aleyhi wasallam, po të regon se lutet kundra ati që falet, për shkatrojm qysh e shkatrovet e. Andaj lejt kjo feja ju nuk është e lejt, dhazër, dënë për kushtim. Dënë feja ju në që së cili prej neve mi adhon krejt ato që zote kërkan prej vëmendjes, prej sinceritetit. Allahu nuk pranon vese prej sinqerdve. Andaj me u mundu so ma shumë që adhurimet me i bo veç për to, në aspektin e sinceritetit, me i bo ashtu që shna kam su për një mbejrë sësëm, në aspektin e brendshëm dhe t'jashtëm. Vesh aspekti jashtëm nuk o vlerë, pasi që edhe munafikat, ju në falë që shën falë sahabë dhe në kone për një mbejrët, sallallahu aleyhi sallam. Por Allahu për ta ka thonë, inë el munafikin e fi dërkil esveli minë nërë, o lën të gjithë e lehum në sira, vërtet munafikt janë në pozitën matë ullë në zjarë, dhe Allahu nuk gjenë ndimtar, nuk lejen ndimtar për ta, nuk ju ndimën atyuna. Ata e kanë thonë namazin, sikur se Abu Bekr e Umeri, ku i kanë ngritë durët e Abu Bekr dhe Umeri, kanë ngritë edhe ata. Kur jënë shku në ruku këta, jënë shku edhe ata, po shka i ka dalu për jetimi e brendshme. Këta e kanë falë duke meditu në Allahën shumë, e ata e kanë falë, besa më i po njerështë që po falen dhe pa meditu hesh namaz. E dyta gjë që djetarë thonë është njëre me në aspektin
e vetmis, nëse rregullon vetmin, është prej atyre që e ka arrit ihsanin, e që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon dhe thot, ihsani është an ta'bud Allah ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Me adhuru Allahun ashtu siç e sheh, po nëse sërrin me adhuru qysh e sheh Allahun, të paktën adhuru Allahun duke ditë se ai të sheh ty. Bane jetën tonë duke ditë se Allahu të sheh ty. Djen hytë me tregum disa jetë dhe disa hadithe që Allahut nuk i fshehet asgjë në tokë as në qiell. Është më afër nesh se do marrë të shafa. I din mendimet tona, i din të brendshme dhe të jashtme tonë, s'ka mundësi që askush prej neve me mendu diçka, vesë Allah e din sakt. Andaj kur e dina që e kena një zët kaqë dishëm për neve, kena bën me regullu të brendshme tonë, sot kena mundësi. E veç e në reshtë vëllëzën në kohën që pojetojna, me përparimin e teknologjisë, njerëzit këtë aspekt thuje se kanë shkatru krejt. Wallahi, aja që dëgjojna në tregojnë lidhën me përdorimin e shfrenun telefonove, është merë në vete. Ka njerëz që kanë arrit një farmënyre me adhuru telefonin, ma shumë sa Allahun Azogjel. Sot dhe lexova një fjalë, një djetar bashkohuar e kishë komentua jetin që sahabët i adhkurun Allah e qiyamin, ata e kujteshin Allah në kam, wa qauden ul, wa ala gjunubihim, shtrir, wa e të efekkerun e fi khalkis samavati vel ard, dhe meditojnë shumë krijimin e qeve dhe tokës, dhe thonë Rabbena ma khalekte ha dhe batila, zotion se ke kriju këta këtë, subhanaka, fëkina adhabe nar, i lartësun qëfsh në rruj për i dënimit zjarët, këta jetë dheke, sot njerëzit fatkesisht, të partë e kam bu me dhikër, ndërsa të fundit e bujnë me telefon, e bartën kur jenë të ecë, e bartën kur jenë ullë, e kur jenë shtrirë, edhe çdo gjë që ju ndodhë në të jenë shpejt me u përgjigjë. Sikur që të ishëm përgjigj me i marë mesajët e Allahot, ajetet dhe hadithet, ashtë që ishë përgjigjëm me i këthy mesajët që na vinë telefon, do të mjaftën të si madhështi e madhën dhe Allahot. Por fatkesisht, na asë që kashë nuk e respektojnë Allahon tonë. Gazali, o një prej djetarëve të islamit, thëtë ledzo Kur'anin, sikur se Allahot të khazbrit ty, dhe nëse nuk ta ka zbrit ty, e ka zbrit për ty. Kështu të parë tonë e lexeshin Kur'anin. Sigur se Allahu më jam zbrit atyne, po nëse se jam ka zbrit atyne, e ka zbrit për nga mërë të sënëm, e ka ndit se kë Kur'an o zbrit për ta. Inna hadhe lë Kur'an e jehdi lilleti hi e akvam. I vetëmi është kë Kur'an që i ullëzën njerëzit në ato që është me larta, me mira, dhe i përgëzën ata të cilët punojnë me të me shpërblimin madhështore. Dhalika al-kitabu la rajbe fi hudan lil muttaqin. Kjo është Kur'ani që s'ka dyshim në të së është prej Allahut, dhe është ullëzim për besimtarët. Nëse nuk ullëzohëm, kena problem me besim. Kurani nuk ka fajnë se na sulzohëm, por kena fajna, i në gjamë si kurse përdorimit të receptës të aftune, ta jep doktore me përdor tri rënditje dhe te përdor një hën mujtë, dhe pas taj thu, jesë më bëni hajrë. Por normal, se përdorimi ka qenë ditore dhe tri herë, ndërsa prej anës tonë praktiku një hën mujtë dhe nuk e jep efektin e vetë. Kështë është edhe adhurimin dhe Allahët. Andajnë ata cilët i japin për parësi telefonit dhe harrojnë Kur'anin, leta dinë se nuk janë të përgatit për takim për Allahut. Nëse na kishë ardhë shembull një letër për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe në atë letër i shkru emri jote dhe jemi, edhe kishë kërku prej neve me i kry disa gjana dhe më largu prej disa tjera, dhe në fund letrës i shkonë,
nëse praktikon këtë letër e ki gjenetin. A kisha thonë qëre letra kë ka arabisht s'pe këshyri, s'pe përkthej? Jo, po isha mundu me gjithë një përkthys, edhe për gjithë fjallë që e ka shkru ato, për gjithë resht, e kisha vetë 2-3 herë edhe një herë qysh du të mja bojë qësoj, edhe qësoj, edhe qësoj, sa për një mërë, sënë Allahën e sënë më ka dërgu. A ishi më ka dërgu këtë letër është shumë i dashtëm për zemrën teme, ma dënë të mirën. E pëse si e bojna për Kur'an këtë gjë? Këtë liber Allahu në ka dërgu. A ishi më i mirë për neve, së për një mërë, sësë. A ishi na mëshira neve, ma shumë se që na vetën e mëshirojnë. A ishi na falë edhe do gabime që si a falën vetës. Plët gjana që thune si a falë vetës, Allahu edhe që ato të falë. Andaj që ishë është trajtimi ju ndaj këti Kurane? Vëllohi nuk gjej ajet jetër që na u përshtatët përveç ajetit që Allahu Azza wa Jalla thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është anku në popullin e vet dhe ka thonë inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, vërtet umeti jam, populli jam e morr këtë Kur'an dhe e la pas dore, nuk po punon me ta. Andaj vëllezër të dashur, nuk ka mundësi me u përgatit për takim me Allahun dhe me u ndresh jeta jonë këtë botë nëse jena largë Kur'anit. Për kundra zë, largimi prej Kur'anit ka pasoja në dunja dhe në akhiret, e që Allahu Azza wa Jalla thot, wa man a'rada an dhikri, fa inna lehu ma ishetën dënke, ku shakëthen shpinën Kur'anit, a i ka jetë vështirën këtë botë, dhe në botën tjetër ku merin gjallë dhërber, qale li me hashërteni e'ma me këtë kun të besira, thëtë robi pësa Allah më ke rinjallë të verber, unë këmë ponë dë një, qale ke dhali ke etet ke ajatuna fënësitë ha, wa ke dhali ke rjo me të nësa, thëtë që shtu të vishë në jetët tona, që shtu të ka ardhë Kurani, dhe ke haru s'ke punu me të, që shtu sot të harojnë, kema të din të dhali, që shtu ja bëjsh të akëthen, që ka të mjëllë shkor, a që së mbjellë gjë lem thejra, mos të pretë më vjeshtë kurgjë përveç të tëjra. Andaj në dunja se bojnë a kështu i marrëm krejt shkashet për me bu mirë, ndërso për takim me të, sikur nuk nanin hisë. Ibn Qayyim rahimahullah në librin e tina Medar i Jusalikin, kur flet për largimin e Ademit alayhi salam prej xhenetit, thët Allahu Azza wa Jall Ademin e largoj për një gjuna. I tha, mos ju afro pëmës, ju afru dhe Zotë Dhul Gjelal e ndënej. Dënimi ishte e largoj prej gjenetit. Thët që ditëm shumë me birin e Ademit, me njerën, që e ka qitë Allahu Ademin që ka kriju me dy durt, prej, me dy durt e ti të bekune prej gjenetit për një gjuna, e kjo është tur me shku në gjenet me plët gjunoha. Nuk bëhet kjo, Allahi nuk bëhet, së po thëmë se jena të pagabushëm, së krejt dhe bojna, nuk ka mundësi asë një prej neve me qenë pa gjunoha, po të paktin mos me bëhet qëllimisht, edhe me ju largu dhe gjunohave të mëlaja që janë, e prej gjunohave të mëlaja të të partun, si se përmen e bënë e bishejbën më sanef, është mos leximi i Kuranit brenda mujt. Thot sahabët, mas shumë ti, ju ndatë një muj, mos me bo hatë me Kuranin, dhe rralë herë 20 ditë. Thot kushdo që te i kalan këtë kohë, dhe se bën hatë me, le ta di se është hyna jetë, që pejgamberi a.s. ju ka anku Allahut, se popullit i ti e la Kuranin, dhe Allahu Azza wa Jall është rrezik që më shkatrua jetën këtë botë dhe më rinjallë të dherëbër në ditën e gjykimit. Andaj nuk është çështja që na do të më diskutojmë a më mësu Kur'anin apo jo. A është nuk është çështja që do të më diskutu a më lexu apo jo. Shumica e dersave që mohën flasën për vlerën e leximit Kur'anit muajin e Ramazanit. Është e vërtet se Kurani ka vlerë më të madhe në Ramazan, leximin dhe meditimin të.
por Kurani është edhe jashtë Ramazanit. Andaj Imam Ahmedit është men kene ja abudu Ramazan, kush adhuraj Ramazanin, dinë se Ramazan e shkoj. Ata që kanë adhuru Allahun, Allahu është edhe jashtë Ramazanit. Jena bo në vesht në Ramazan, në bo ibadet edhe 19 muaj tjerë s'ka dert, të portu nuk kanë qenë kështu. Abdullah ibn Amr ibn As thët e lexeshë Kur'anin mbrenda ditës dhe natës e pastaj pejgamberes ose më ndalej dhe më tha nuk e kupton Kur'anin ma pa me lexu ma shpejt se 3 dit thët e kam lexu deri sa kam dek gjdo 3 dit s'po thëm gjdo 3 dit me lexu po të pakte një hat me në mujt me lexu 20 fashë në ditje me nda ka 4 faqe mas gjdo namazë kryhet një hatme dhe me mujt me ledzu me përkëthim gjuën shqipe që me ditë se qka po kërkon Allahum dhe me marë një letër afër vetit e me këshyrë se qyshje ti karshi kërkesov të Allahut azogje me bu një loj ledzimi që me kry qëllimin e zbritjes të Kuranit e që është udhëzimi me të dhe jo vetëm me lexu për savap është mirë edhe ashtu por duhet me këshyrë se çka po kërkon Allahu dhe Xhelal. Po ashtu dietarët kanë thonë takimi me Allahun shkon mirë nëse njëri e ndrejsh raportin me njerëz. Prej ku fillon raporti me njerëz? Fillon prej familjes, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thoshte: "Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli." Më mirë prej juve është ai që është me familjen e tij dhe unë jam më mirë me familjen ta. Nuk ka mundsi njëri me qenë besimtar i mirë dhe me shpresu shpërblim ditën e gjykimit, ndërsa familjarët e tij janë ngushtë prej sjelljes tina të keqe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i sjellshëm me familjen e vet kur u shpyet Aisha për moralin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thonë kana khuluquhu al-Qur'an, ishte morali pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Kur'an. Pra zbatonte Kur'anin praktikisht. Ndërsa kur fleste për sjelljen e tij me njerëz të tjerë, thoshte ka qenë sikurse nusja e re e cila i vjen turp në ditën e parë kur e ndron në shpinë, që skuqet, që ashtu u skuqe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam prej turpit kur rrente me njerëz të tjerë. Prej sjelljes të madhe që kishte, edukatës të madhe, i ngjasonte një nusje të re e cila turprohet kur i sheh njerëz të burrit familjen e tij për herë të parë. Kështu e përshkruante pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gruja vetë. A thush qysh na kishin përshkru gratë tona? A na kishin thonë është morali i ti Kurani? A na kishin thonë është i sjellshëm? Apo kishin thonë Allahu e din se çka kam i bo këti për shkak të sjelljes tashmë që e kanë ndaj nesh? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bo peshoj sjelljen me familje. Kushdo që e prish me familjen e vet, aja të regon se i ka prish punt me Allahun Azhuxha. Thot për nga mërë, sësërëm, knasija Allahot është në knasin e prindve, dhe hidrimi Allahot është në hidrimin e prindve. Kushdo që i hidron prind e vet, dhe me ndën se është të bu fetari le të di se Allah është hidru me ta. La taatën lë makhluk, thimashjet il khalik, thojnë djetarë nuk ka me ju nështru kryesa, tu i bojë gjuna kryusit, por të pakten me usil mirë me ta. Ibn Abbas radiallahu anhum, kur ka fol me nanën e vetë, thonë nuk është një i thuje prej kërkujt, se qka shtu bisedu me ta, ka fol me zo shumë të vogël, so që i kanë thonë, pse kështu po vepran me nanën tonë, thotë se Allahu thotë, ola të kull lehu ma of, mos ju thuj as of, e as ndo një fjallë me ngritë zonë dhe tyne, po falë jo fjallë të mira, fjallë të ndershme, një prind
që ngritët zonin mi të, nëse bën lutje për fëmijën e vet, pejgamberi sa sëm, thëtë se nuk ka mes tina edhe Allahot, perde, Allahu me njëherë ja pranën. Andaj edhe sjellje e mirë me njerëz, është argument se njerë që shiko punë me Allahën. Dash me ditë që shiki punë me Allahën, shiko se që të vlerësoj njerëz të afer. Kështë të thështë Ibn Tejmija, rahimahullah. Pse kjo të thështë, ka thonë për një mbejrë, së slim, entum shuhada u linës, jale lë ardhë, ju njerëz dini dëshmitarë të njënë e tjetërë në tokë. Nëse dëshmojnë të afer me të mirë për ty, kjo është shaj që i ki punë të mirë me Allahën. Po nëse dëshmojnë të kundërten, vëllohi është shaj që Allahën është hidhru me ty. Se djetarë thonë, qka ka zemra, bën gjuha dhe trupin. Nëse zemra është e shnosh, nxjerr fjalë të mira të shnosha dhe sjellje të mira. Dhe nëse zemra është e smur, nxjerr fjalë të smura dhe sjellje të smura. Sjellje të këqija që habiten njerëzia mbarë se çka është të bu dhe qysh është të sill. Andaj këtu janë stacione që njerë duhet me mat veten. Po ashtu djetarë thoshin, shiko se qysh është dunjoja të ti, mën me kuptu qysh e ki raportin me Allahën. Nëse dunjoja është ndorë dhe e menajën e përdorë për akhiret, atëherë kjo shaj e mirë, jep për hirtë Allahot, jep me djaftën e majtë asdin, nuk fletë, nuk të regën, së sa ke dhonë, asë skujti ke dhonë, asë qysh ke dhonë, kjo shaj se Allahot azogjel është i knashën me ty. Ndërsa nëse e mbonë dënjonë, nuk e shpëndonë, ose jep e të regën, ose i nënshpën njerës ju ke dhonë, thot i bëntejmi, rahimehullah, kjo shaj që Allahu është hidhru me ty. Ibn Qayyim rahimahullah thot, e jotja është ajo që e jep, dhe ajo që e mban. Sa ajo që e jep, Allahu ka më të shpërblu për ta. Dërsa ajo që e mban, ka më të llogarit Allahu Azza wa Jall për ta. Andaj edhe kjo është shaj që njerit baja ge e merë vesh, se që që ka punt me Allahën, dhe përgaditet karshi e Zotit dhe l'Gjelal. Më ndonë e soma shumë me dhanë për hirt Zotit dhe l'Gjelal, se nuk ka diçka që e shun hidhrimin e Allahot përveç sadakës. Dhe nga mërë sa se më thëtë, vërtejt sadakaja, ju të fi gëdabu u rabë, e shuk hidhrimin e Allahot azogjel. Dhe thëtë, ma në kasëm malum min sadaka, kur nuk pakohet pasuria të dhonjeri. Këto janë stacione që duhet me i marë së cili prej neve në mënyrë që të përmisohëm e tek Allahu dhe l'Gjelal. Por duhet me pas kujdes edhe dhonja, edhe ledzimi i Kuranit, edhe mësimi, edhe sjellja, duhet me qenë veç për hirtë Allahu dhe l'Gjelal. Pasi që për nga mërë së slëmë, në hadith që transmeton Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi, të regon për fatin e disa njerëzve të cilët kanë lexuar Kur'an, kanë dhënë dhe kanë vdekur në rrugën e Zotit në jihad, por se kanë pasur për hir të Zotit dhe thot: "Awwalu ma yabda'u an-naru thalatha, ziyaru jahannamit fillon me tre lloj njerëzish." I pari prej tyre është ai që jep dije, dietare. Në një transmitim lexuesi i Kuranit, Allahu Azza wa Jalla vetë në ditën e gjykimit, se pse ke marrë dije, ose pse ke lexu Kuran, dhe thot Zot ka marrë dije për hirtanën, dhe kam lexu Kuranin për hirtanën. Allahu Azza wa Jalla i thot kadhabta, po ganjen, wa yaquluna al malaika kadhabt, dhe krejt me laiket, një zëri thujnë, paran, s'ke bu këto për hirtë Allahot, e ke bo më thonë njerëz djetarë që so po din, so mirë po folë, dhe e ke bo njerëz më thonë po ledzën Kuran, që kësë përshën kur Kuranën për prejdore, so ledzu si mirë është, tu ka thonë dënjo, të kanë livdu njerëz në dënjo, dhe i ordronë me lojket, me e kapë,
për kokë dhe me ngrezë varës për ftyre e me gjunë zjarë, Allah në rojtë. I dyti për e ty në më thëtë është ajë që ka dhonë, Sadak dhe Allah Azogjelle vetë, pëse ka dhonë robë jemë, thëtë, o zëtë s'kum një dikon që ka nevoj, vese kum dhonë për hirë tonën, Allah i thëtë pëgën janë, dhe me lojkët i thonë pëgën janë, ka dhonë që njëzë me thonë, kë pëjepë Sadak bujarë, të është thonë dunja, dhe i ornën me lojkët me ngrizë varës e për ftyrën zjarë. Dhe i tretë është ajë që ka vdekë në gjihad, në luftë në rrugën e Allahot, i pyta Allah Azogje, e pyta se pse ke vdekë, pse ke dhonë jetën, thëtë për ty o Zot, thëtë ke dhonë jetën që njështë me thonë luftetare, dëshmore, me të titulu, me tituj që jena mësu sot me i nishëm, thëtë është thonë dunja dhe urnën me shku zvarës e në zjarë. Është që di se këta lëj njerëzisht futën gjëhnem, Allah në rujtë para faraunit e para karunit e para njerëzve matë këshi që i përmen për një mërë, sallallahu alaihi wasallam. Para faraunit që ka thonë, ene rabbu kumul a'la, unë jam zotë ju maj lartë, bjeni njerë që ka ledzu Kur'an, ose konë ka dhonë dje, djetar, ose konë që ka dhonë sadak, ose që ka vdhe krejt. I bëntej me thëtë, ku me ditu gjatë se pse kjo, pse kjo hadith kështu. Dhe thët jëm orën për fundim se këta njerëz i njojnë për nga mberve. Në aspektin e jashtëm, për nga mberë të kanë qenë që kanë prosdije, e që kanë dhonë për hirtë Allahot, por edhe kanë dhonë jetën, ka pas për nga mberë që ka vdek, kanë vdekë në rrugën e Zotit. Dhe thët këta i njojnë për nga mberve në aspektin e jashtëm, ndërso brëndësia ty në është e kunder ta. Në gjason si një njëri me thonë, unë jam për nga mberë më së me konë. Si Musejnë me në këtë dhebi që ka thonë, unë jam për nga mberë, e realisht s'ka qenë për nga mberë, kështu thët është puna një njëri që duket si fetar, e duket si bamirës, e duket si luftetar, e realisht nuk ka. Andaj të kena kujdes shumë. Përgaditja në rrugën e Zotit po kërkon shumë sinqeritet. E pyetën Imam Muhammedin, sa dohet me thonë i sinqert njëri, fa çdo frymëmarrje që e merr. Sa ka nevojë për sinqeritet, tha për çdo frymëmarrje që e merr, ka nevojë për sinqeritet. Andaj në këto temë, vëllezër të dashur, pa dashur me zgjat shumë, që njëri duhet me llogarit veten, se çysh po e ka lënë, çysh është në raport karshi këtyne temave, se kështu do tjetë rezultatin ditën e gjykimit. Në gjason provimin dënjo, nëse njëre përgjigjën e pors o përgjigjë keq, ka shimë pytja shambull në biologi për qelizën, a i ka folë për diska krej tjetër. Dhe pytjën e dytë keq, pytjën e tretë keq, e të katërt në keq, nuk ka mundësi me mendu se profesori ka me qit pes, ose ka me dhonë shkelqyshëm. Kështu është edhe jeta jonë, kesh me Kur'an, e kesh me Allah, e kesh me familje, e kesh me sinceritet, e me adhurime, kesh me vetmi të bo gjënohën sot të mujtë, dhe me krej këtu gjona kesh, e mbulojnë a me një perë dhe Allah në falët. Inshallah bëhet mirë. So kena dëgju dherë, se vesa në resh në që i kena dëgju hëgjënohët, e kena pak mosh, ma tërshëm, dhe kena thonsë, mas që ti dhejrë se të kena mu përmisu në shala. Dhe që ajo mas, në ashtë e kanë kalu 10 vjetë, 15, dhe na jena halas ashtu. E kena pas bo njetë mëti më bu hafiza, halesu bu. E kena bo njetë mëti me lonë në gjuna, hales mëjtë me lonë. E kena bo njetë mëti me adhuru Allahun më falë natën e me agjeru ditën, hales e kena nishë. Pse do të bëj, in shala ka përfundu me qikashë. Jeta po kalën shpejt. Gjdo minut për jafrohëm vdekjes, të shfridzojna që ta që kam vetë, si që të të fudejnë i bina jadë, përmisoha ta që të kam vetë, me shprejtë se Allah ta falë, ta që të ka falu, andaj të mundohëm të avlerësojna vetë në gjdo ditë. Qoftë edhe 5 minuta se qysh ke qenë kërshi këty në tema, adhurimit, kërshi sjeljes, kërshi vetmisë, në telefon veçanërisht që i prishin njerëzin dhe karshi
dhonis për hir të Allahut, e kundriputit për fe, nëse është mirë falendëro Allahun, nëse është keq përmiso, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, kun fi dunya ka anaka gharib aw abir sabil, idha asbahta fala tantadhir al-masa, wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah, thot rrin dunya sikur rrugtar ose sikur i huj. Nëse arrin mëngjesin, mos e prit mbrëmjen, ndodh që vdek para se më ardhë akshami, por nëse arrin akshamin, mos e prit sabahën, se ndodh me vdek natën, zakonisht në dhikrin e mbrëmjes, çdo natë e bojnë o Zot, nëse na vdesh, na mundson me vdek si besimtar, e nëse na rrin gjallë me iman, kështu na mëson pejgamberi sa se me jetu. E pse kje lutje që mja kujtu njëri vetët logaritin se komën si nesërën mëngjes, nuk quesh heq vdek në gjumë, kështu i përgadit të pejgamberes sallallahu alaihi wasallam, shokët e ti e lësë Allahën që jetë ajon me konë konform kërkesa të Allahët, që është donë Allahu azza wa jall, aje din ato që e mbojna në zemër, e din ato që e shfashim, Nëse krejt njerëz menuhin për neve që jena të mirë, e të Allahu jena kesh, nuk na vim kurgjë, se njerëz nuk na shpërblejnë ditën e takimit me Allahum, për nëse ne krejt njerëz na ofendojnë, ashojnë, dhe na i kena pun të mirë me Allahum, nuk na dëmton kurgjë, kur Allahu është me neve, s'ka kush që jena del për para, për kur është kundra neve, s'ka kush që jena një mën, e lësë Allahum që me jetu për hirtina, me vepru për hirë tina, me na mëndësu Allahu me praktiku fejnë ti, qysh Allahu dënë bi murad i lah, qysh na përësit Allahu fëstëkim këma u mirtë, që ndrën fej ashtu qysh e urnu enë të vëmë mak, ti o për nga mërë dhe ata që të kanë besu ty, dhe mos luj për e kësajna, sepse ata që kanë qëndru në fej qysh duhet, Allahu i përgëzën me gjenet, duke thonë inë e ledhine kalu, Rabbun Allahu thumë stëkamu, Ata që thashen Allahu Zotë jonë, pas taj që ndrunë këta e praktikun fejnë, të të nëzënu alejhëm ul melaiket, o Allah të khafu, o Allah të hëzënu, o ebëshiru bil gjennet i leti kun të më tu adun, në momentet e vdekjes, aty në ju zbresin melaike, dhe ju thojnë, mos u frigani, qka do të ndodhë, pas taj, dhe as mos u mërzitni për familjarët e për dynion që pëllit, që pëllini, Sa Allahu juve ju përgëzon me një gjenet për të cilin keni punu Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhira Na jena mishte ju në dunja në akhirat Edhe të na keni qka dëni Edhe të na keni qka menja që ka marë Kështu Allah Azza wa Jalla dërgan me lajke Hale pa dalë shpirti për dunjas E që të cënë në robin me to Dhe e përgëzon me gjenet Por me kusht me qëndru në fej që shka urnu Allah ndërsa ata cilët nuk punojnë kështu ka orën hadithë që në momentet e vdekjes i vinë me lojken me një formë të mërshme një formë të zezë me qekonat të mdhej dhe i thonë dil pej trupit o shpirt i flisht prej trupit flisht pas të i thotë goditën me një qekan so qili e në tokë që krejt kryesat e njën përvesh njerëzve dhe gjenve dhimëtën që për jetën aj, krejtë kina me shiju vdekjen, kush donë me nejtë, i përgëzun me gjenet, me kompre atynët përgëzun me gjenet, letë i kalen jetën që shdo në Allah, kush donë diçka tjetër, vdekje që do ditë më ofër, e për jetën vetë, e lësë Allah më në falë dhe më në mshiru, e khulli hadha, astaghfirullah, e li ulem.